nuk kishim asgjë, nuk kishim para, nuk kishim pushtet, nuk dispononim asgjë tjetër përveç idealeve tona, përveç atyre që besonim. Ne jemi e para parti politike që bëhemi objekt, kundër cilës korrupsioni ndërkombëtar përdoret për ta shtypur atë. Diplomatë të korruptuar, të paguar, të korruptuar me gjitha format, u vërsulen për të shkatruar partinë demokratike. Ja ku jemi, më krenar se kur. Jemi në një revolucion të dytë, ku armë, platform dhe gjithçka kemi lirin dhe idealet tona. Por jemi në një mision dhe si misionar ne jemi të pamposhtur, të vetmit që i hynë detit me këmbë dhe e kalojnë janë misionart dhe ne të tillë jemi. Sot na duhet, sot na duhet më shumë se kur, t'jemi në protest, t'jemi në fushat, t'jemi kudo, t'vazhdojmë betejnë tonë, për të shkërmoqur, për të përmbysur, këtë monizëm të rrëjur të dirams. As gjës t'a pret ne, as gjës t'a nalon ne, ne ungritem, atëherë kur besuar se në asgjësuar, sot ne jemi më të fuqishëm se kur, por ndaj dhe uftoj unë ju, ftoj çdo qytetar të Durrësit dhe të Shqipërisë, të vazhdojmë këtë betejë, të një rëndësie të jashtëzakonshme për kombin dhe vendin, për Durrësin, Tiranën dhe mbarë Shqipërinë, të punojmë mes bashku, për fitoren e Iglicars, fitoren e Durrësit. Mbyllë sytë për një moment të gjithë. Vetëm një moment. Çfarë na del për para? Beton, beton dhe vetëm beton. Mafje, mafje, mafje dhe vetëm mafje. Po kush do fitoj? Ajo apo ne? Ne do fitojmë. Ndigjoj shpesh të thonë, ja po ikin, po mor po ikin, edhe 91-shin, iken, iken, po ne që ndem, ne që ndajtem, ne fituam. Ndaj dhe mos kemi dëshprim. Një misionar ka forë sa 10 të tjerë. Aqë më tepër kur këta që i kemi për para, kanë tani frikë nga dyshekt e tyre, kanë frikë nga guzhinat e tyre, kanë frikë jetë nga çdo gjë. Se janë të mbushur në krimë, se lotoj në krim, se flejnë bi krim, bi krimin që kanë kryen ndaj jush, ndaj qytetarëve shqiptarë, ndaj atyre që ikin. Sot e vetë një shpres jemi ne, dhe kjo është gjëja zakonshme. Kjo është, kjo në mbush ne me frymëzim, në mbush me fuqi, kjo në shufishon forcen për t'ju sfikuar këte besim të jashtëzakonshëm. Ndaj dhe të bashkohemi, të vazhdojmë betejën tonë, të bashkohemi me njëri tjetrin, të bashkohemi me qytetarët, t'i lëmë ata që s'duan, që kanë vënë veten në shërbim të dirams, të shkelmbojnë mbi veten e tyre dinjitetin e tyre. Zgjidhje fatale, po Partia Demokratike prapë është ngritur edhe shkoj e sigur drejt fitores. Miqtë e mi, Iglicara ja ku është, Belin Kliçi në Tiran, Luciano Boçi e kështu të gjithë me radhë. Krenari dhe knajsi që ata janë kandidatët tuaj, janë njerëzit që votuat ju. Në përmjet tyre, pushteti ju vendos në pjedestal.
Dhe kjo ka një rëndësi të jashtëzakonshme. Nëpërmjet tyre, përfaqësimi u bë demokratik. Nëpërmjet tyre, Partia Demokratike u bë me hapur se kur. Krahas Iglicarës, një dursak tjetër i shqyrë, erdhi nga Londra dhe kandidoi. Na nderoi, zoti Dervishi, me ardhin e ti, me besimin që i shprehu. Kjo është dëshmi e hapjes së kësaj partie. Tani e kemi fazën e dytë. Po këtu brenda nesh, këshilltarët, edhe ata do të zgjidhni ju. Shumë proces, jo ka që thjeshtë është me shumë emrorë, po do përpiqem të gjejmë mënyrën më të shtërdhjellë, që përsëri ata të kenë votën tuaj dhe jo votën tonë. Përsëri ju të zgjidhni parlamentarët tuaj të qytetit dhe pastaj parlamentarët tuaj në Shqipëri. Pra, në këtë betejë kaq të vështirë, ne kemi një armë të pathyeshme dhe kjo është liria, liria dhe vetëm liria. Rrof Durrësi, rrof Shqipëria, fitore!